Mirëdita gjithve. Sot kaluam në Këshillin e Ministrave një marrëveshje bashkëpunimi në fushën e ndihmës juridike me Mbretërinë e Bashkuar dhe Irlandën dhe Irlandës Veriut për transferimin e personave të dënuar, respektivisht nga Shqipëria në drejtim të Mbretërisë Britanisë dhe Anasjeltas. Kjo marrëveshje në fakt thjeshton procedurat e transferimit të personave të dënuar, eliminon pengesat dhe diferencat që ka ndërmjet dy sistemeve ligjore dhe përfitusit nga kjo marrëveshje në radhë parë janë autoritetet gjyqësore të dy vendeve tona, por dhe personat e dënuar në funksion të qëllimit dënimi që është rehabilitimi i këtyre personave dhe riintegrimi në shoqëri. Më lejoni të ndaloj pak shkurtimisht. Ka patur sot në disa media britanike spekulime sikur kjo marrëveshje në fakt përfshin transferimin e të gjithë personave e refugjatëve që aktualisht janë në Mbretërinë e Bashkuar dhe në Irlandën e Veriut, sikur Shqipëria do të jetë një vend trajtimi të këtyre refugjatëve, por në fakt është një spekulim i pastër mediatik. Kjo është një marrëveshje dypalshe që ne e kemi nënshkruar me disa nga shtetet e Bashkimit Evropian dhe jemi në procese diskutimesh dhe me shtetet të tjera, lidhet tërësisht dhe ka të bëjë me bashkëpunimin juridik në fushën e çështjeve penale dhe nuk ka të bëjë as pak me trajtimin e këtyre kategorive dhe halexhimeve që janë jo vetëm në Angli, por në të gjitha shtetet e Europës, por të trajtuar në Shqipëri si kamp refugjatësh. Shqipëria as ka patur dhe as nuk do të ketë dhe as nuk është në bisedime me asnjë shtet Bashkimit Evropian për të kthyer në një vend të ngrit për të trajtuar refugjatët, e cili do vend që kanë emigruar në këto vende të Bashkimit Evropian, për le të themi emigrantë ekonomik, hallexhi dhe që nuk kanë lidhje fare me dhe s'kan asnjë problem me drejtsinë në këto vende ku ata janë. Pra të jem i qartë, qeveria shqiptare as nuk është në bisedime dhe as nuk do të ketë asnjëherë bisedime të kësaj natyre për të trajtuar që Shqipëria të jetë si vend trajtimi kamp refugjatësh për emigrant ekonomik dhe azilant që respektivisht kanë lënë vendet e tyre në drejtim vendeve të Bashkimit Evropian për interesa tërësisht ekonomike. Esion ekonomik nga televizioni